Qeveria Rama ka vendosur të bëjë realitet një nga angazhimet e saj përsore para ardhjes në pushtet, vendosje në kontrol të teritorit. Këshilli i ministrave ka vendosur krijimin e task force-s për mbrojtjen mjedisore dhe rehabilitimin e teritorit. Në këtë strukturë do të përfshihet Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, Ministria e Mjedisit, Ministria e Transportit dhe Infrastrukturës, Ministria e Kulturës, Ministria e Mbrojtjes, Kryeinspektorati, Inspektoriati Ndërtimor Urbanistik, Kombëtar, Drejtori i Përgjithshëm e Agjencisë Kombëtare të Planifikimit të Teritorit, Drejtori i Përgjithshëm e Agjencisë Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave Informale, si dhe Drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit. Ajo do të drejtohet nga Ministria e Brendshme. Kjo strukturë do të ketë si funksion analizimin e problematikës së ndërtimit dhe vlerësimin e nevojave për ndërhyrje emergjente. Përparësi për ndërhyrje do të kenë zonat e përcaktuara si të rëndësisë kombëtare të përcaktuara me ligj. Task force-a do të tregojë nëse në zonat me interes kombëtar do të zbatohen masat e ndërhyrjes emergjente, ndërkohë që do të miratohet dhe projekt plani veprimi të ndërhyrjeve në këto zona. Në funksion të saj do të jetë dhe përcaktimi i përparësive për zbatimin e ndërhyrjeve emergjente në të gjitha zonat dhe objektet, si dhe bashkëndrimi punës me organet e qeverisjes vendore dhe me strukturat e reja.